Përshëndetje ndërror teleshikues, jemi së bashku me intervistën e radhës këtu në ekranin e servisit publik. Është koha e duhur që të bisedojmë për respektimin e protokolleve shëndetësore anti-Covid nga ana e hotelerive dhe kompanive të ndryshme që duhet të parandalojnë përhapjen e matutjeshme të pandemisë në vend. Për gjendjen momentale në teren, inspektimet, gjobat dhe ingjirenca, të bashkëbisedojmë me inspektorin në inspektoratit shtetëror të tregut, Sadik Ismaili. Mirë se takohemi, zotëri Ismaili. Mirë se vini. Sa afariste të respektojnë protokollet shëndetësore anti-Covid në vend? Që nga paraqitja e pandemisë deri më tani, kemi pas në kontinuitet një neglizhencë të vazhdueshme të subjekteve qofsh në të tregtare apo të hotelerike në zbatimin e protokolleve ose akteve nënligjore të cilët i ka sjellë qeveria. Edhe atëherë kur numri i infektuarve ishte një shifror apo dy shifror, mi po edhe tani që ka mbi 200-300 të infektuar, përsëri kemi një mos respektim të protokolleve nga anë e subjekteve. Si paraqitet gjendja në terren, ose në fakt, cilat subjekte më së shumti nuk respektojnë rregullat ose protokollet shëndetësore? Po ju pyet sepse shpesh ju gjatë natës bëni inspektime në terren dhe e dini sakt. Cilat subjekte nuk respektojnë? Shef, me fillimin e pandemisë, ne kemi marrë disa masa paralajmëruese, do me thonë nuk kemi shkuar me njerë me gjobitje, me vendosin e gjobëve, mi po kur pamë se subjektet nuk respektonin regullat dhe protokollet e parapare apo e ndërmarat e qeverisë, atëre filluam edhe me shqiptimin e gjobëve. Për cilin kohë referoni? Në fillim të pandemisë? Në fillim të pandemisë, po edhe tani. Do me thonë, me paraqitjen e pandemisë, nuk bëhet fjalë për mos respektim të protokolleve dhe rregullave vetëm nga subjektet hotelerike, por edhe ato tregtare. Mirë po, neve, siç thash, kemi marrë disa masa paralajmëruese, mirë po, kur e pamë që nuk kanë efekt ato masat paralajmëruese, atëherë filluam me gjobitjen edhe me masave me tjera për kallëzime penale. Timi më qartë për publikun, kur filluat me masat më rigoroze, do më thonë që ju? Kur filluat në fillim pandemisë, para 2, 3, 4 muaj? Se situata pak... Me fillimin e pandemisë, me vendim e qeverie, me aktën nënligjore, u bën ndalesa e veprimtarisë të gjithë shërbimeve hotelerike, përveç një kategorie të shërbimeve që ishte e lejuar. Mirë po, atëherë edhe disa subjekte tregtare me urdhëresa të qeverisë ju ndalua të rrisin çmimin e disa produkteve të cilët ishin të domosdoshme për jetë, sikur mielli, buka, qumshti dhe prodhime të qumshti e kështu me radhë. Edhe atëherë filluam me masa parandaluese, po mendoj paralajmëruese, mi po kur pam që s'ka efekt, përsëri filluam me gjobë. Kishte një, do me thonë, me ligjën e për kundërvatit të vitet 2019, obligon të ministrit që të shqyrtojnë dhe të punojnë në përputhshmërin e ligjeve ekzistuese që ishin, sidomos në pjesën e gjobitjes, të cilët duhet të përputhëshin me ligjën për kundërvatje. Ato në kohën e dur në afrat për 6 muajve në të cilën parashijet e ligji për kundërvatje nuk respektuan, do me thonë nuk u përputhën me ligjën adekuate, dhe atëherët qeveria mori vendim apo urdhres për zbatimin e ligjit, me të cilën vjet përsëri në funksion pjesa e ndëshkimeve, për shembull për ligjin për tregti, po flas me ligjin për kundërvajtje. Zotëri Ismaili, edhe një herë ju pyesa, më tregoni se cilat subjekte më së shumti nuk e respektojnë protokollet shëndetësore javëve të fundit ose një muaj të fundit? Çfarë, kush janë ata që nuk respektojnë? Në kontinuitet nuk mund të themi se ka disa subjekte të cilët janë në rregull dhe disa shkelin rregullat.
Ajo është variabile, do me thonë, disa subjekte ndojarë respektojnë, ndërjarë nuk respektojnë, po ne jemi pa të edhe për të ndëshkuar edhe kur nuk respektojnë. Po kishim në raste, kishim raste kur patëm edhe shumë parti nuk mos respektim të maskave, nuk ishin maska, pa ju ndërhinë të, apo, flasë për objektet, më interesonë. Por objekte konkrete nuk mund të flasim, do me thonë nuk mund të themi asgjë, mirë po mund të them ata se ne jemi në teren dhe aty ku konstatojmë parregullësi edhe shkelje të protokollit, marim masa adekuate. Në cilat qytete për shembull vëreni mos respektim më të madh të protokollave? Po tash, ne jemi afërsisht të ngjajshëm apo të njëjtë me zbatimin e protokolleve nga ana e subjekteve. Si në Shkup, si jashtë qyteteve të Shkupit, jashtë Shkupit me rrethin, kemi një neglizhencë të zbatimit të protokolleve. Domethënë nuk janë ato se në Shkup zbatohet më shumë apo në tjera të qytete më shumë, pa në Shkup më pak. Domethënë kemi në kontinuitet atë mos zbatueshmëri të protokolleve. Ku kemi më shumë ahengje? Në cilat qytete? E po në gjithë territorin e Maqedonisë. Shifrat e fundit autoriteteve shëndetësore tregojnë se janë është rritur numri të infektuarve në grup moshë prej 20 deri më 35 vjeç, nëse nuk gaboj. Faktikisht tetë rinjt. A janë këto numra të themi ata të cilët që kanë ndodhur, që keni hasur në për objektet hotelerike? Po ato janë më së shumti që nuk zbatojnë protokollet. Kush? Ato mendojnë mosha që të cekët ju 25-35 vjetë, mendojnë se ato janë imun ndaj virusit, edhe zakonisht neglizhojnë edhe mbajtjen e maskave apo distanca ndërmjet personave. Mirë, në këtyre raste kur shifni një objekt të tillë për shemb, më intereson çfarë ju bëni ju pronarëve, domethënë hotelierëve, çfarë ju thoni? Nuk kanë maskë, i hasnin me, të themi, pa dezinfektues, grumbullim masiv e kështu me radhë. Mos zbatimi i protokoleve ose pikave të protokolit përcillet me kallëzim penal. Kësi raste. Dire në prokurori. Qëfar masë shumë t'i keni e hasur në objektet? Nuk majnë maska, nuk ka dezinfektuos, të themi, flasë për objektet hotelerike, ose ndoshta grumbullim masiv. Qëfar shifë një atje brenda? Po shofim masë shumë të grumbullim masiv, edhe mos mbajtën e maskave, apo të kenë njëri përgjegjës në hyre të lokaleve, për të organizuar, apo për të menagjuar musafirët në për lokale dhe për të vënë rend për mos të mblidhen më shumë njerëz në një masë, një tavolinë. Edhe pse si konstatim pse nuk i respektojnë rregullat, çfarë ju thon ata juve kur i takoni mas inspektimit? Me flas për pronarë, çfarë ju thon? Pse nuk i respektojnë? E po tash nuk mund të them pse nuk i respektojmë, se nuk mund të hyj në mendje. Sigurisht kanë arsye tim. E po, disa ankohen me ata se ka një përgjysmim të kapacitetit të shërbyjës dhe me karantinimin e disa periudhëre karantinimit, ato do ndoshta kanë ra pak më shumë financiarisht, edhe tash do në të ambulojnë... Të bëllë më shumë para, themi. Po, dere në fund vitë. Mi po kjo nuk do në thotë se ato për të arritë qëllimin e vetë financiar, duhet edhe të thejnë edhe protokollet. Sa kontrole inspektime, zëtëris, me ili bëjni ose realizuat këtë javë? Ose sa i bëjni për shembul brenda 24 orëve të fundit? Mund të them disa shifra jo zyrtare, do me thonë vetëm javën e kalume kemi bëjë mbi 3600 kontrole në të cilën, mbi 300 mbi këqyre inspektuese, kemi marë 10 masa për kundërvajtje, gjoba, dhe kallëzime penale, dhe masa administrative, do me thonë byllet objekteve. Që i vjetë? Mi po, zakonisht, byllet objekteve miret nëse ato nuk respektojnë ligjin për shërbime hotelerike. Do me thonë, gjdo subjekt hotelerik,
orarin e punës, nëse nuk e respekton si mbas njërit 23 dhe 26 të ligjit për shërbime hotelerike, atëherë ato përveç shqiptimit të dënimit, miren edhe masa tjera, dhe me thonë, masa administrative në bjullet objektit. Të flasim ma konkretisht, Zotëri Ismaili, dhe me thonë, sa objekte keni bjullur brenda kësa jave, dhe sa kalzime penale, për shemë, keni ngritur brenda kësa jave, ose qëfar informacione kemi diri në këto momente? Thash, e di që ka vjetra objekte të mbyllura, dhe ndoshta edhe po aq edhe kalzime penale. A kemi informacion për shembull sa kalzime penale deri tani janë ngritur nga inspektoriati në Prokurinë Themelore Publike? Asnjë informacione nuk kemi. Për ata duhet t'i drejtoheni Këshillit të Inspektues, ato kanë informacione më shumë këtë për raportin që japim na 3 mujor. Pastaj ato e përcjellin në qeveri. Tani kalzimet penale ju i dërgoni drejt në Prokurorinë Themelore Publike? Po. Tani më tregoni në bazë të përvojës së deritanishme nga këto kalzime penale, sa jeni të kënaqur ju, domethënë, nga procesimin, nga puna e mëtejshme të Prokurorisë Themelore Publike në lidhje me kalzimet penale. Po ne nuk dim, nuk mund të themi se sa jemi sa kanë punuar sa ka punuar prokuroria në lidhje me rastet tona. Ne kemi për obligim vetëm të bëjmë kallëzim penal, pastaj shqyrtimin e lëndë dhe vendosin, e vendos prokuroria dhe gjykatat. Nuk u japin përgjigje deri tani, deri ku është si është? Deri tani nuk kemi përgjigje. Themi të sinqertë, zotëri Ismaili, a ndodh në teren edhe përkundër inspektimit paraprak të ndonjë objekt afarist, që të ndodh për shembull i njëjti të përsërisë veprën, të mos respektoj protokollin shëndetësor. Dhe çfarë bën ju në këtë rast? Ka edhe kësi raste, kur nuk respektohet në kontinuitet protokollit, mirë po për vetëm se të bëjmë kallëzim penal, mbyllet objektet nuk mund të bëhet, sepse mbyllet objekteve mund të ketë vetëm në për me rjetet sociale, mirë po për diri saj nuk shpallet në gazetën zyrtare, atër nuk mund miret një veprim e tillë, do me thonë, mbyllet objektet vetëm se nëse nuk i respekton protokollet. Për ata, miren vetëm masa, do me thonë, bëhet kallëzim penal deri në prokurori, edhe prokuroria vendos edhe gjykata për rastin. Edhe ai sërish mund të rihape lokali? Po. E pse nuk friksohon, zotëri Ismaili? Nga gjoba, nga gjitha atë punë që e bën ju në teren? Po. Ndoshta nuk friksohen se mendoj se kalojmë urradha dhe tash nuk ka nevojë të respektoj protokole. Mi po jo nuk është në rregull, mi po jak që këtë e bojnë, mi po ne përsëri jemi aty për të marrë masat e duhura. A keni informacione edhe për shembull me sa pronar të lokaleve jeni takuar për së dyti, për së treti herë për të njëjtën gjë, për respektimin e, për mos respektimin e protokolleve anti-Covid? E po tash, ka pas edhe asi rastet kur disa herë jemi takuar apo jemi balafaquar me pranarë të cilët nuk respektojnë protokollet, mi po gjithmonë më arsye është se janë shumë dobët financiarisht, do në thotë kanë humbje për shkak të karantinimit, edhe se ju është përgjysmua kapaciteti i nevojshëm për shërbime. A sillen si patrona në teren ndaj inspektorëve? Ejde me këtë nuk keni. Zakonisht nuk kemi asnjë probleme, mi po ka disa raste kur kemi edhe ashtu, mi po ajo zgjidhet letë pasi mund kërkojmë asistencë policore ose ne kemi edhe mjetet tona për të disiplinuar disa që sillen ashtu në mënyrë të vrasht, se kemi një nën të ligjit për mbikëqyrje inspektuese, të cilët i obligon subjektet që të kenë kujdes edhe të bashkëpunojnë me inspektor, përndryshe mirën masë adekuate në bazë ligjit. Do të thonë ndodh edhe kjo ndodh. Po ndodh. A ju ndodh për shembull të cigrojnë telefonat në teren, mos i prekni këta nuk, mos i prekni ata? Edhe ajo mund të ndodh, mirë. A ka ndodhur? Ka ndodhur, mirë, po kemi një mbështetje të mjaftueshme të drejtorit
dhe nuk bim prej këtyve presioneve... Vazhdojnë inspektimet. Që, po, që mund t'i kemi. Vetëm t'i përmbajme regullave dhe ligjeve. Hajtë të flasim pak për ahengjet familjare dhe dasmat. Si që ndrojmë ne këtu, si qytetarë? Edhe për kunder ndalesës mbajtjes ahengjeve dhe dasmeve, prap ato ndoshta, pa dijen ton, ndodhen dikun, do me thonë mbajn ato ndoshta, mirë po nëse konstatohet një parregullësia t'il, më njerë miren masat e duhura për kallëzim penal, për shkak se ato nuk janë të lejuara. Nuk janë të lejuara të grumbullohen? Po nuk janë të lejuara të mbahen aspar dasmat, apo evenimente tjera... Të një tuta konfirmoj një informacion tjetër, ndoshtë edhe jo zyrtar, a është e vërtet se para disa ditësh, me asistencë policore, inspektorët e inspektorati shtetëror të tregut kanë arritur të ndalojnë dy dasma në Kondov. A është e vërtet kjo gjë? A ka ndodhur? Nuk e di, nuk mund të jap informacion për ata. Vetëm se nëse nuk e di për çfarë periudhe bëhet fjalë. Tani para disa ditëve, para se të përgatisë intervistën, në për disa faqe në TMK shkruante se inspektorati për shtetëror të tregut ka arritur të ndalojë dy dasma. Unë përsëri po e them se këto mund edhe mos të jenë të vërteta, se inspektorati nuk ndalon dasma. Do të thonë nuk e ka atë kompetencë për të ndaluar dasmën, mirë po mund bën vetëm kallëzim penal për subjektin që punon. Flasim për lokalet, ku është... Për lokalet, po. Në sa, për shembull, objekte të restoranteve keni kryer deri tani në lidhje me këta? Vetëm javën e... Flasim për restorantet të organizojnë dasma, ose që nuk duhet të organizojnë dasma, që mirë po që ndodh të kemi grumbullimet të tila. E për numër konkret nuk kemi, mi po kemi bërë një numër të madhë të mbikëqyreve inspektuese, dhe aty ku kemi parë parregullsi, kemi marrë adekuat masa, do me thonë, kallëzimi penale. Si paraqitet gjendja në për me respektimin e protokolleve shëndetësore anti-Covid, se i përmendim dhe pak më parë në qendrët rektare dhe në për marketet? Unë jam dëshmitar se në disa markete fare nuk ekziston, ose nuk kanë më, që një muaj e diçka nuk mundin me vërejt ose munges të theksuar të mjeteve dezinfektuose. Si është gjendja atje? Ne jemi shumë mangët me kapacitetet njerëzore, do me thonë me numër shumë të vogël të inspektorëve punojmë në Shkup, dhe me sa mundemi arrim që ti detektojmë ato subjektet të cilët nuk respektojnë protokollet, apo akte tjera nënligjore, dhe të ndëshkohen. Deri tash ka pas një numër të madh ndëshkimesh, sikur që cekët në rast se nuk respektohen rregullat. Sa janë kapacitetet e inspektoriatit? Në nivel shtetëror, në inspektoratin shtetëror Tregut ka 165 inspektorë vetëm. Kurse në Shkup, vetëm në Shkup janë 18, hiç më shumë. Edhe çfarë mund të kryejnë këto 18 inspektorë? Sa përqind? Me sa mundemi, do më thonë, ne kemi punuar edhe ditën, edhe në orarë të shtuar, për të arritur, për të mbuluar qytetin e Shkupit, me atë sa kemi pas mundësi, që të kontribuojmë edhe ne në interesin e përgjithshëm për pasojat e virusit janë sa minimale. Me çfarë probleme po përballeni në teren, zotë Ismaili? Problemet në teren janë të lloj-llojshme. Sidomos me ka disa raste ndodh kur ka rezistencë nga pronarët e subjekteve për të bërë kontrole, me gjuhë me atë se vetëm dënimet kanë mbetur dhe edhe çdo gjë është në rregull. Mirë po, ajo nuk është arsye që ata punojnë edhe mos të respektojnë ligjet edhe rregullat. Realisht a mund t'ja dilni në tërë? Shumë vështirë, mi po ja dalim. A keni nevojë për kuadër të ri, të inspektorëve të ri? E po,
para se të vijë në punë, flitet se në Shkup ka pasur 60 inspektor, vetëm në Shkup, do më thonë para 20 vjetëve. Mirë po, tani Shkupi nuk është zvogluar, është zgjeruar, ka një numër shumë më të madh të subjekteve, të cilët kryen veprimtaritë të tyre, kurse numri inspektorëve ka ngelur në 18. Shumica kanë shkuar në pension, mirë po, ai nuk është mbulu me inspektor. A flitet për punësime të reja këto? Po, ka pasur vjetë për vjetë disa punësime, mi po ato nuk janë në numrin e dur për nevojat inspektorëve, inspekcionit. Deri ku keni mbërim me kërkesën për zmadhimin e ingjerencave, për të mbyllur lokalet, për shembull edhe qira, çfarë keni nevojë të keni si shtesë, si ingjerenca për të mund të keni sukses jashtë në teren? Ky numër i madh i mbikëqyrjeve inspektuese, edhe ky numër jo i vogël i shqiptimit të gjobëve, vjen si rezultat i asaj se ato nuk respektohen. Unë jam një përkrasja atyre, i cili mendoj se duhet të ketë edhe masë administrative, do më thamë mbyllit të objektit, nëse subjekti hotelerik nuk respekton, nuk i përmbat protokolleve. Se si duket, me kalzime penale, mua më duket se si ursilemi nuk shkon puna, ashtu si që ne presim, kemi pritur, edhe se duhet të marrë të mirën mjetë të tjera, duhet të mirën mazët të tjera. Dhe ku keni mirën me kërkesën? E keni kërkuar që tash kush është në... Për kërkesën, zyrtare nuk jam informu, mirë po shofë që... Keni nevoj? Kemi nevoj për të marrë masa shtesë, për të disiplinuar disa subjekte, për shembull që nuk ju përmbajnë rregullave. Po ashtu këtë fundjavë që kaloi ishte aktuale edhe fundjava pa TVSH. Nuk e di tani me sa kapaciteti dhe po mirë po e di se edhe këtu bëni inspektime në lidhje me këtë fundjava pa TVSH dhe në këtë drejtim më intereson a ka pas ndryshim eventual të çmimeve, çfarë keni konstatuar këtë fundjavë që kaloi në lidhje me fundjavë pa TVSH. Në javën e kaluar ne kemi pas një numër të madh të kontrolëve dhe mbikëqyrjeve inspektuese dhe janë marrë masat e duhura, do më thonë janë shqiptuar disa gjova për me numër konkret nuk kemi, mirë po ajo i përket ligjit për mbrojtjen e drejtëve të konsumatorëve të cilët ku e regulon punën e rritjes të çmimit apo zvoglimit të çmimit. Do më thonë kemi të bëjmë me parregullsi në lidhje me çmimet fiktive jo reale gjatë fundjavës? Po. Dhe inspektorët kanë dalë në teren edhe kanë konstatuar parregullësia aty ku kanë pas parregullësia dhe kanë shqiptuar edhe masat adekuate të cilat janë të parapara me ligjin për mbrojtjen e drejtëve të konsumatorëve. Këtu a kemi informacione sa për shembull? Sakt nuk kemi informacione. Nuk keni apo nuk doni t'i tregoni? Nuk kemi. Cili është apeli juaj në këtë drejtim në lidhje me protokollet, në lidhje me respektimin e protokolleve shëndetësore? Po kisha bërë apel deri te subjektet hotelerike dhe tregtare apo të gjitha ato subjektet që kryejnë veprimtarinë e tyre, të kenë kujdes në zbatimin e protokolleve, sepse ajo është në interes i përgjithshëm. Edhe kaq. Ma tregoni sa janë gjobat për mos respektimin e, a ka gjoba pisa deri në salivis? E, kështu. Për mos respektim të protokolleve shëndetësore, bëhen kalzime penale në bazë të nënë 204 dhe 205 të ligjit për vepër penale. Do me thonë, çdo mos respektim i protokolleve e autorizon inspektorët në bazë të nënë 204 dhe 205 të ngrej procedurë për vepër penale. Zdrisë me lune ka që pytje pata për këtë intervjist, nëse keni diçka për të shtuar që nuk i kam pytur ose në që ndosht të dojni të regoni ma konkretisht në lidhe me numret ose diçka tjetër, urdhroni. Faleminderit s'kemi që. Faleminderit që ishit pjesë e intervjistës javës në TVM2. Faleminderit edhe juve.
Të nderuar të rishikues, ne këtë e përmbyllim intervistën, faleminderit që na ndoqët, bashkë miru pafshim, java në ardhshme.